Marrëveshja Shqipëri-Kosovë për shkëmbimet e lira tregtare mes dy vendeve duhet të shoqërohet me unifikim të kostove dhe procedurave për bizneset, por ajo që është më rëndësishme, theksojnë ekspertët, është heqja e barierave tarifore dhe administrative. Për ekspertin Zef Preçi, për të arritur në bashkimin doganor, të dyja vende duhet të kenë akses në qendrat respektive të bizneseve. Unifikimi i regjistrimit që nga aksesin në qendrën kombëtare të biznesit, që nga laboratoret, që nga standardet e produkteve të ndryshme, në mënyrë që të mos krijojmë luftra si luftra e patates, në mënyrë që realisht kemi situatë win-win. Do thotë që fiton ekonomia e Kosovës, fiton ekonomia e Shqipërisë, optimizohen kostot dhe natyrshëm shtohet prodhimi vendas. Akcizat dhe TVSH-ja që paguajnë mallrat që importon Kosova të jenë të njëjta, flas për mallrat që prodhohen në Shqipëri, të jenë të njëjta me mallrat që prodhohen në Shqipëri. Do thotë që të kemi një unifikim të kostove. Ndërsa për kreun e qendrës së eksporteve shqiptare Alban Zusi, heqja e kostove doganore do të shoqërohet edhe me ulje të çmimeve të produkteve, por sipas tij në këtë proces nuk duhet të përfshihen vetëm bizneset e mëdha. Vetëm te sektori i fruta perimeve, vetëm kostot e shërbimit doganor shkojnë minimalisht 210 euro për çdo transaksion. Në qoftë se ne eliminojmë kostot e transaksionit në pikat kofitare, koston kohore që ndodh atje dhe i krijojmë mundësi bizneseve të vogla dhe të mesme që të komunikojnë lirshëm pa këtë lloj barrierash, un jam i sigurt se paktën kostoja e madhrave që kalojnë kufit tan, do të ullet në 10-15%. Produktet bujësore janë fusha e pare shkëmbimeve tregtare, por ekspertët thonë se mes dy vendeve me interes mund të shikohet edhe sektori i energjisë. Fusha e parë e shkëmbimeve tregtare janë produktet bujësore. Përveç produkteve bujësore dhe ushqimore, kemi edhe përpunimin e drurit, ku Kosova është më e avancuar se sa ne, ndërkohë që ne kemi materialet e ndërtimit. Ne fare mirë mund të eksportojmë energjinë në kohën e dimrit, sa shesim me çmim të ulët edhe kur ka shirat mjaftueshëm, edhe njëkohësisht importojmë në kohën verës kur Kosova prodhon me çmim turp. Deri tek huamarrjet përbashkëta, mbi fjala për ndërtimin e centralës të madh Milo Mindrin, ne shpëtojmë të gjithë nën Shkodrën nga përmbytjet. Për te efekteve në ekonomi të dyja vendeve, ekspertët vlerësojnë se shkëmbimet tregtare do të bëjnë të mundur që tregu i madh i përbashkët Shqipëri-Kosovë të jetë edhe më konkurues në rajon.